Unë jam Hedi Mulaj, i lindur në mars në vitit 84, në një fshat komunës Klinës, Jashanic. Gjashtë vlazën gjallë, shtatë kemi qenë, po një vla mosh shumë tre, dy tre muj, të rego nana që ka vdek, dy motra, i kam, prindi kam gjallë shuqër, shnash, mirë, të fort. Shkollën fillore e kam kry në fshat. Të mesmen në qytetin e Klinës, qytet e vogël, por shumë e bukur. Shumë e lezetshme. Me plot kujtime. Fëmijëria ime ka qenë normalisht, se në vitet e 80-ta, fështirë. E fështirë. E mes mja pak ma letë, sepse ka qenë mas luftës. Me gjithëse, duket si ma letë, po dollëm për i luftës dhe ka qenë begi shumë e traumatizume, po përgjithësi mirë. Kisha pas qef me folë për një pjesë fëminis që në du shumë. Është pjesa e qobanis, kur kom qenë qoban. Nona të regonë, nuk është që e maj menë, është shumë detaje, po thotë si 5 vjeqarë, thotë i kërujt baktit ljopt, din 5 me copa ljopt, një 5 vjeqarë miru, po i ka asoj me këta 5 vjeqarë të sëtë, që janë me pelena hala, adin, e une i këmërujt baktit, po gjeneratat po ndryshojnë. E përmena që banin për dy arsyje. Arsyja parë, për mu e fuqishme, se zanot e i qobanis është për një me zanot shumë fisnik. Njerëzit nështë a hezitojnë me përmenë, se di pse, po ne ndina shumë krenarë, se jo gjithkosh mund tjetë qoban. Njerëzit pak më të vjetër e din që o dashtë me qenë bajagi i zotit për me shku me rrë baktice, për ndryshën si ke këthynshme, e baktit në atë konë kanë qenë pasu një malë një familje. Edhe arsyeja dytë pse e përmend një ikonë e qobanisë është paqe fuqishme që m'ju tregu kësaj shoqënie, që nuk kem nevojë më turpnu për i të kalumës tonë, përveç asaj në qofse ka qenë kriminale, runa zët, për ndryshe, e për këtë këto kemi kalu, adin, dikush nështë ka lindë në pasuni, për dikush ka lindë në varfënit mallë. Ndoshta ky i varfni që ka qenë dje sot është një pasanik shumë i madhë, ose ky që ka linë pasunit madhe mund tjetë një i varfën shumë i madhë. Dhe mund, thjesht po du përmenda për me qenë vetë vetja, nuk kemi nevoj me qenë inferior nda i dikujt, ndoshta që ka linë një pasunit madhe, edhe unë kom ardhë për një fshati që kom qenë një kohë që banë. Këto nështë dy arsyet pak ma që i përmenda faktikisht, koha që banisë për mu ka qenë një krenari shumë e madhe, edhe për faktin që sinqeresht një pjesë të madhe, ose pjesën matë të madhe të mësimeve, i kom bo me ljap. I kom marrë librat me veti, i kom marrë fletorët me veti. Bile ka qenë një rast shumë, tash sa mërzitëm kërë kujtëhej, është faktikisht edhe mqeshët. Ka qenë një revist e asoj kohë e Zog Mëngjesi. Edhe në atë revistë ka pasë të regime, poezi, edhe kemi majtë uarë mësimore të gjuhës të bazu në materialet e asaj revistë. Edhe në marrë me vete, me lëpë edhe të ledzu, me një moment e lonë tokë edhe lagohen pak në malë për mi prej një thupër për lëpë. Pa, kërë këtheva që ka më këthyja, e pashtë lëpën të për typë, e kishë hongër gjysën e revistës. Avdik ka qenë shumë e sikletshme, faktikisht, se sikisht 2-3 ditë që i kësha blej, edhe isha në siklet, ma qysh mi tha babës ma blej edhe herë, po tjetër edhe ma sikletshme qysh mi shku mësusës në gjuhës nesër në shkollë edhe mi thonë se kam gjysën e revistës. E sikletshme, sinqerisht, e fështirë, po vendosa me qeni sinqert edhe me mësusën kër shkova. Edhe e pa, aja që gjysën e revistës nuk ishë, që ka ndodhë. Faktikisht arsimtarja, jo mësuse, po më ka qenë e ciktit pak më të lartë. Thash arsimtarja, thash e ka hongë ljopa. Thash po të kuptej. Thash po fështirë më kuptu, thash po më leja në tasë qare, thash se kështu e komarë me veti, thash me ledzu, thash të i rujtë baktit ljopë, thash edhe.
Në një moment shpërse ndërimi, thashe pashe, thashe e ljopa, ljopa e me letë zuzdin, thashe bëshle e kishë hongë e gjysën, edhe edhe ke interesant kjo pjesë, më prita fakt një faqërtimi për mësusës, për jashtimtarës, po nuk, aja për një me unë një shumë krenare, dhe pak si, si me mërzi, se ju duk diçka shumë e bukur, që përveç si që banë, kjo donë edhe, kjo donë, e ka një vizion, kjo donë me ledzu njeri, kjo dinë që ka donë. Edhe, bile mërë si shembol, ta një klasë, unë e sa u tërpnova, ta një dikur filloha pak më një kërënarë, se u më qiti si shembol, tha, se kishë edhe për aty në, normalisht, se kishën prejkë me dorë hisë, kishën ledzu kur që, tha, kjo tha, në këtë sfit që ka pas, tha dhe që tha, që ka bëndë, ma e merë, në mësën thjeshtë edhe si që bëndë. Kjo është për mu interesante. Ma ndej, për me kallu me për ju dhe ashtu në një kronologjike, klasën e 8 shkollës filore ka qenë shumë sfidë se filloi lufta, edhe klasën e 8 e ku në kry me një lojmësimi mozaik. Dhe më thanë, klasën e 8 e kum fillu, e kum përfundu në 6 shkolla. E kum fillu, më ndej jemi largu për fshatit, kemi shku, ku kemi qenë, dhe mos si të zhvendosim me një pjesë në Mitrovicë, atjeve kum vazhdu, jem këty prapë në fshat, me një pjesë tjetër të fshatit, jo në atë shkollë, një shkollë tjetër, se dy shkollë i ka fshatit. Më ndej prapë kërsiti ke ku anatë nëntës, kur fillu në bombardimet, ma ndej mas luftës e kom vazhdu me një shkollë tjetër, tani me një shkollë tjetër. Dhe ka qenë sfit shumë e madhe mi mbledh notat për mbyllë klasën e tjetë. Po te pjesa, nështë ta për mos me kalu kronologjin, pjesa e luftës, ka qenë një sfit i jashtë zakonisht e madhe, si kur nështë ta pa dyshim për krejtë poplën e Kosovës, po nështë asë cili ka të specifikat e veta që i ka kalu. Unë në kohën e luftës, 98-99, kam qenë 14-15 vjeqarë. Fronte i luftës ka qenë aty në fshatë, në dy fronte, po njerë i fronte ka qenë në lagje, dhe më në fillim të lagjes, ose në dalje të lagjes, në pjesë balore me frontin e forcave serbe, edhe entuziasmi ka qenë shumë i madhë, e si 14 vjeqarë, unë isha faktikisht në kërkim të një pushkë. Entuziast, energjik, edhe nështë ta dikujt mund një tokë përhabi, ose shqitje mendve, po më të vërtet ka qenë entuziast shumë i madhe, këm pas shumë dashni me dhanë, kontributin, aqë sa unë këm pas mundësi me dhanë. Faktikisht një 15 vjeqarë i asoj kohë, tash unë e logaritim me një 30 vjeqarë të kohës sëtme. Se më të vërtet kohët e aso kohë, sfida në kam pjekë shumë maherët, edhe në rëthonat e tila. Erdhën në shtërje shtimtare aty, u vendasën frontet, shtabi është dikun mes fshatit, edhe une si i ri u dashëroa te për shumë në uniformën në qëkës. Shumë i rrë. Dhe më thanë, se di, ja, u lidha shumë me ta. Edhe ditë po kalonin edhe u hapë një muhabet, një lafë që shpet vjen një komandant i u qëkës këtu për me udhëheqë këtë pjesën ku ishëm, pjesën e fshatit tunë, pjesën frontale. Faktikisht nuk flesha natën. Dhe që, a, kush është taj? Adin, me zisë priqa me, po, shkojsh në shtab, u kthesha, shkojsh në front, vi në frontit, u kthesha, ku është ai njeri, të e lyp. Dilë që në sokak para dyrët të borit, me i co buk në dorë, që aty hangësha bukën, të e këshyru kur po vjen, ka vjen e qka është ai, qërë do këtë ai njeri. Edhe, erdhë dita kër a erdhë, isha para dyrëve të borë, si zakon ishme me një pozicion ku ndoke si kërë i kësha privatizuat pjesë dhe vishë në ullë që aty. Për e sho se pjesa e përmundgjit e shpijat fshat në lagje, është pak si pjerin. Edhe po në gjitë të taj për pjetë. Në fakt nuk e disha që është aji,
se si kisha pasi herë, po e pasi një njeri pa njoftun, se kisha pasi herë në atë pjesën tonë, me dy ushtarë tjerë po nxitën për pjetë. Me të thonë drejten, ushton nga edhe mërqet trupi për më e gjishtë aftë kamës dhe dhe në më e flakë, kërë pashë. S'kisha pa njeri që i rrenë uniforma aqë bukur si kërë ati. Se di, s'kisha pa. Shtatë gjatë me mustaqe. O, se di, veç shikimi ti u konë gjithë qa. Unë i kisha metë bukën dorë, mu kisha hapë goja kafshatë në gojë, asë e mërtypësha. Ishtë të nëgjitaj përpish, i kisha ngujtë sytë në ta, thjeshtë meta pa fjallë. U afruaj, më përshëndeti, u qova përshëndeta, unë si shtangu, nuk kisha kur farë hupa. Hynë në dyrë të borët, edhe aty ishin në disa shtarë tjerë, të borët shpisë tonë, baba ishë aty. Ollë aty edhe po bisitante me ta. Shkova edhe në pas ty, në ullë si ma pak ma largë, se s'kisha fort asë gëdzim jo afru, qaq reflektoj ke energjit malaj njëri. Po flasë për Agem Binak Qelajn, i njohën si komandant Codi. Edhe aji po bisitante edhe në une isha nalë edhe vishë në goje këshyrë shaka folke, edhe pushken që i kishë nga. E ka pas shokët e tjenë që i njojnë e din. Ka pas i thëjshin atë kohë, një farë pushkë automatike zvicrane. S'kisha pa pushkë matë mirë sa ta. Aje, po bisedon dhe me ta dhe... Me një moment, po më ba me dorë, së tajtë afro-afer. O afro-afer. Të mu drijo trupi, faktikisht, se di e më kapi një farë. Më qiti dorën rrëth qafës, më shtringoj, më lelataj, edhe për i thotë babës. Apo ma jep tha që djallë. Me e ta unë, vishë. Asë që dhe një fjallë në popullë, me më përrej ku dush gjakës së më dilke. Qashë. E i thotë baba, po mërë e thëtë pesodit kofti jytë edhe i Kosovës. Qa dush bëmë e thëtë i jytështë. Beja ti momentit, asë njëherë nuk e më damë ta. Gjumin e kemi bënë damas, që dhojnë. Se menxëjës e mbromja, gjithmonë, kemi qenë bashkë me ta. Kemi shku në fronte bashkë. Ka pas granatimet maja. Faktikisht ajo mërë si amanet për babës. Se di ju lila te për me të nditën e parë. Edhe... Për ditë e ma shumë, u lidhë shumë me ta. Edhe emocionalisht, edhe isha të tonkohen me ta. Dëqysh, e nisha vetën si kur një pjesë e ti. Faktikisht a ishë pjesë e jemja, po edhe unë pjesë e ti. Edhe një dit ishë të dyrët e oborët, ishë indikun, isha unë me ta, edhe një 50 shtarë tjertë të qëkës, edhe e po bisedante me ta për planët normalisht të ushtarake, këto që ka e në zakonshme, edhe unë ja kësha ngullë sytë pushkës tina, në ka. Veç ato e këshusha. Edhe ajës normalisht e më pa. Edhe e hoqë i pikrat, i a hoqë i karikatorin, e siguroj mirë, se ka qenë ajë ushtarak me krata normalisht, cili ka do kontribut tjerë zakonshme në luftën kratësisë, djetë për ta që ka bon kratësijaj. Nejse, s'po gjinë atë pjesë dhe e mora dhe ma vëndajnë ka pushkën e tina. Ka qenë moment te për i veçantë. Kor, edhe pjo thëtë ushtarëve të që kësë. Dhe gjënë e tha, juve ju kam tha dëshmitarë. Kjo djali, tha, u bo shumë marak në pushkën tem. E pushka, tha, është e ti, po tha me një kushtë.
në qoftë se vjen edhe e merë pushken aty ku të vrahë nane. Faktikisht kjo ke goditje malle për mu se qka mu dashke pushka pa ta. Dhe nësë kishë kërfa kuptimi. Unë i dojshat e dytë, edhe pushkën edhe generalit. Kemë bo një pak mu tërheqë, po kjo ke kushti ti. Ditët po kalënin në këtë formë, zakonshme, se unë e zakonisht bukë edhe ujë, a i kom shërbi ushtarë në fronte, frontin kërë kishëm lagje për flasë, frontin, njënin për frontëm, vazhdimisht dhe mënë, ata ujtë e kam pas për meje të në kohën. Edhe nuk ka lunë shumë ditë ndoshta për këti muhabeti, se dja kanë qenë një ave gjysë dy jatë plota s'kanë qenë. Ishte lufta që zhvillojë në Rahovec. Ka qenë luft te për e ashpër, te për e fështirë. Unë s'kom qenë atje po për dëshmitarëve që kanë qenë aty, dhe më meqë tonë e të regojnë, edhe për asaj që shkryuat për ta, dhije që fa lufte te për arashpër ka qenë atje. Edhe u shfas nevoja për ndihim për i pjesëve tjera të Kosovës, më shku me ndimotu. Edhe qilojnë me generalin, kur po bisedante me një ushtarë aty. Po i të regonë që Rahovecë është në gjendje shumë të fështirë, edhe ka kërku përforcime për i rajonet tjera të Kosovës, edhe i thë që nesër, thë të më du me shku. Në regull, kallën kjo kohë, u largu ushtarin, na u këthyjmë, tu këthyjmë lagja, dhe po më thëtë mu, si në hajgarë, dhe ta po vje nesër me mu, thëtë në Rahovec. Tashtë e di njerëzit që e shojnë këto, nështë ta thoi një të shqit men, po nështë ta dhe jëri, s'kom dita s'me mëndu mirë. Po i thash, falë general, thash po, pse po e bënë që t'pytje, s'po t'kuptej. Thash, na bashkë jem, thash, dhe bashkë du t'me shku. E nisi me keshë dhe, thaja, ja, thët, t'i zbën më ardhë. Thaj, jo, thëmë, kjo punë nuk diskutohet, thëmë, edhe ti më tregonë qka duhet mu bogatë jonë, se sështë që i di mirë, së një ri jëmë, edhe në cëvëra kemi munisë, ku kemi mu taku, edhe na shkojmë. Dhe gjëmë, thëtë, nuk mu i thëtë më të marrë me veti. Thëmë, po pëse së më shme marrë me veti? Ti e dinë, thëtë, që në të ku marrë, thëtë, amanet për i babës. Për i babës tanë. Me bo, vaki, ty me të gjithë diçka, mund nuk u mjetë tjetër pos me vëra vetën. Kështu që të lutëna, rrithët shpe, këthejena, thëtë unë, atje nuk është vend për ty, ti vynë këtu në lagjët, punën që jetu e bo, dush me bo, mjë një mushtarve, mjë shërpy, që shjetu ju shërpy. Thamë, ti thuj qka dush, une kismet me ty në Rahovec. A jo, onë po. A jo, onë po. Ta është si puna e fëmis, 14 vjeqar, 15. Thot, a di shka. Thot, në regull, thot, shkojnë a bashkë, thot, po, ti, kur bëhet ora 5, ti du të me kohë qutë, i gatshëm, që shka sena i qëfar nivelli u shtarokët. Thot, ti du të me kohë i përgatitur mirë, thot, edhe vijën të shpijat marë, thot, edhe shkojnë. U kry, në regull. Unë në 5 ora qutë, gatshëm i veshëm, shku në Rahovec. U bora 5, u bora 6, 7, u zdret, du ljeli, s'ka, kërgon. Vra po në në shtap, shkoj atje, ku është generali. Ata e kanë ditë, u shtart, lidhje në temë, kanë ditë se qëfar lidhje ka me ta. Shumë lidhje, shpirtënore, emocionale, këmë pas me të tipën. Thot, jo, nuk dihim, thot, ku është. Qështë të më zdini? Na nuk dim, s'kallëzë kërë kërkush, heq, ka shkua që ka ndodhë. Dikur, një ushtarë u bu pak ma, e bu një zemrë ngurë, më të regaj, thë valla, në general ka shku në Rahovec. Shkemi pas, më shku bashkë. Nuk e di, thë që keni lanë me ta, thë pa i ka shku. Sinqerisht, që thëtë poplë u bu në dhej, u mërzita, qash fartë,
shkohash në shpe, umbylla, zëshas me dal. Nuk e di, e përjetova te përan. Edhe kalun, dikun, një kohë, një 5-6 ditë, një javë, s'ka asë një informatë. Qa ka ndodhë, lufta në rave të zvashdhejke. Nisë në një ditë me shkun shtabë, se s'mysha me nej, s'mur t'i kësë mundzike ven një ven. Qova u jushtarve dhe ka këthejna, dashta me inshpe, s'mysha me inshpe. Edhe vazhdova ulqova të poshtë me shkun shtabë. Ku shkoj afër shtabit, të në bërë, pisho nërë një hije ishin kënë dy ushtarë, po bëshin më abet. Ata mu në këmë shishin. Edhe pithet njoj tjetëri tha, valla tha e këshin vrau, tha të solin. Dëmonë që e ka qenë, për një me ka qenë moment, te për i fështirë njëtë. U afrova afer tyne, edhe së faktë që folla kërgjë pa të mpanë edhe, e ditën që i kumë ni, tha shkurë vërë të soli, jo be tha lafe, tha po dalin, tha se slej, tha që a thonë të edin, tha propaganda këtë, sa lafe dalin. Ashtë ja, tha që tu diçka të vërtit ka, tha shpo, mirë e shkonë në më galëzu. Valla tha, më thënë tha që i djashtë vëra. Dhe më thënë, ka qenë një moment që ma ka ndryshu komplet jetën. Komplet jetën, ma ka ndryshu. Sa kisha dhimbje, po kur e menesha që a i ka shku edhe vra, e unë si më kom në të, mjë gjinë në momentin që a i ka pasë masë shumë të nevoj, këto e kumë një fakt një, sigur e kumë të rathu, sigur e kumë të rathu, një të rathin matë mëllë njëtë që kumë ujtë nështë ta me menu, jo me ba, pa me menu. Pa morë për asyqë që si shfa e jam, këtë zdesha me një për atë punë, dëmanë thjeshtë e njëma vetën qashtë të humbën, qashtë pavlerë, thjeshtë ma s'kisha kërfar motivi për më qënë me nxesa, vëdi nuk kisha ma... Unë i kisha jetu për atë moment. Unë i kisha jetu me qenë afer ti, me qenë me ta që fardo momenti. Ti eshtë kalun dit edhe muvi shkëj këtu mora nu. E jeta, momenti, sa që thjeshtë asë shpis të amon nuk më shënë në mjoftë. Ta është njerëz mëjë me thonë, po ti ke qenë njeri e fëmijës, që shke mujtë me e kuptue. E thash ma herë, një 15 vjeqare, 14 vjeqare asë e kohë, u ka një 30 vjeqare i sotit. Kemi qenë dy fish ma të pjekun. Edhe dëvan u theva fart keqë emocionalisht, sa ma nuk shesh as me kry detyrën të. As nuk shesh e mi që ujë u shtarëve, as buk, as sëngësha për veti buk, dhe mos sa që u mbylla në dhomë edhe kisha problem të fakt me të shpista, dhe sa u mbërtiti nana, mbërtiti baba, mbërtiti në kërejt që ndush me hap dherën, zëbën të qëjtë, zëbën së shkën kje punkështë. Faktikisht se të regova ma heret, momentin kër aje la manetin për pushkën, kër më tha, kër i shërbesha ushtarve, edhe një kërkësha, generalit i kërkësha pushkë, unë dhe isha me pas një pushkë, se kje punë më qurë i ushtarve, bëk më da këtë diçka shumë e thjesht, më da këtë sigur si një kurgjëheq. Edhe po më tha taj një ditë, tha, po ti tha je, tha ushtar. Ti tha je ushtar. Thash, po ku ke pa, ti thash ushtar pa pushkë, marë burë. Shonë di, thash, je ushtar i kompletuat me i pushkë në kratë, thash, për kështu si onë, thash, s'ka kur fa kuptimi.
Jo, tha ti, tha i ushtar, edhe ushtar i vërtit. Tha se ajo ushtari që është në front, së mundet me luftu, tha pa ujin edhe bukën tonë që jetu e uqë. Këtu ka lindë edhe ideja e titullit të romanit parë që këmë shkryu në përkit në gjarje, që ja këmë kushtu kësaj situate që për të regoj sëtë, generali dhe ushtari pa pushkë. Generali dhe ushtari pa pushkë, onë. Faktikisht, shkoj generali, nuk u plëcua maneti, se kisha ma dertin e pushkës. Kisha dertin që është mujta mi qilu afer. Edhe, për e asoj kohë, sot janë 25 vjetë, kur kanë kalu 25 vjetë, e unë se këmë taku pushkën eqë. Asë njëherë, mos më ka ra ndorë. Për me nderu, jetën edhe veprën e tina. Me të vërdeta i ka qenë një gjigantë. Njerëzit që e ka njoftë, a i ka qenë te për i veçantë. Unë pata vendosë, kërë martova, e kom zhjetë datën e martesës. Êshtë 19 koriku, kërë a i ka ra, herë e kishtë. E në kom zhjetë me u martu në atë datë. Edhe sot e kam një djallë, për me të regu, që këj ven ka breza që vinë. Ka breza që vinë, dhe që i dalin zëtë në se cilin moment që ka nevoj. Ndikujt i duket habi, nështë e pa besushme, po me ta kam qenë e maj lidhën se me babën tem. Se babën e ki babë, s'ke mujtë me zgjedhë, të më kipi Zoti. E ato më asoli Zoti një model, një jetë, në thashë që takimi me ta, në gjarja që këmë pasë me ta, është model edhe është ma ka ndryshu komplet jetën, komplet qasjen. Nështë ta, si di, zdo gjohë kërë me nëjë, sinqeresht me nëjë në gjakën e ti. Sigurisht atë krejt dëshmorve, martirëve, ti veni kuptohet, po, me që po flasëm për historinë e ti. Nështë tha shpesh njëtë këm pas momentet zhgënimit, s'po flasë në aspektin personal, po në aspektin e përgjithshëm, kur ti e shetë a zomë që veni ka marrë një kaje ka s'ka qena maneti tyne, edhe nështë ta jem zhgëni, këmë thonë, si avlen këj ven, si avlen me levizë qofë një guri për këtë ven. Po, këmë thonë që jo se më është gjaku i ti, që nuk u dëzëj me u dërzu, nuk u dëzëj me shkel, nuk u dëzëj me përqmu, po, duhet me qenë ujitje gjaku i ti, i tjerve, si aji, do të me qenë ujitje mendjes, ujitje shpirtit, ujitje vullnetit, që nuk bën me udërzu, po duhet fartë me luftu, me kretë energjin që e ki, për me bërë këtë vend ma mirë. Se në qovë se unë dërzohem, ti dërzohesh, kujtë për javlon. Lidhja me to, për ata unë shpesh edhe hezitoj me fojtë për to se kam problem me përbalu, kër flasë për to se
kam një qësë lidhje. Të veçantë më ta. Ka që një moment shumë konkret që e përmendi shpesh me shoqënie me njerëz kur diskutojmë për pjesën e luftës. Ishim në sokak, afër istikomeve, unë e generali edhe ishim disa pjeshtarve, ishe dhe një kushëri aty afër, po i thëtë, a ki i menej gjithë disa shishe qeqit, tha se përna duhan. Po sho, tha, nëse kom diku, tha dhe po, sigurisht. Njën e pjushtarë, tha, pe pytë. Ishim, njën e ishë aty i... Fakt, i fshatit ishë adaj, fshatit tonë. Tha, po qka po duhen më rëburë? Tha, po më duhen me i mush më latovë, me ovënu në fitilin në grykë, edhe kur të nisën, tha, forësat sërbë me ardhë, normalisht ata kanë artilleri të ronë, kanë mjetët të ronë, tha, na dujmë me u më shefë në bunkerë, tha, me përbalu, tha, kur të afrohen tankët ofër, tha, na me dalë për bunkerit, tha, dhe mjau hedhë molotovin tankëve, tha, dhe mi djikë. Kjo ka qenë alfa dhe omega, A dhe Zh e ati karakterit fort ati njeri. Këto, në fakt, u shtartë njëse me u drillë. Po edhe morën shumë zemër emotiv, po edhe ju dukë shumë... Nashta më sëme pa besushme, po ju ra pak si kresë që thujmë nadje, momentit. Që din qëfar nivelli ka menu generali. Këtu e kom su që aj jo se jo në vepër, pasim fjallorin e vetë nuk e ka pas fjallën dërzim, ose të rheqim. Se ka menu e asiherë të rheqim. Ky ka qenë mësimi mëj mirë që ku marë piti. Mos më dërzu. Që se flasim të zonë për andrat e mija të jetës. Për të ka nështë qudi, nështë ta po, unë e kom andra që 25 vjetë kanë flejtë. Mas 25 vjetë i kom gjallë. Asë një herë nuk jom dërzu për asë një andrë temën që kom pasë. Për i karakterit temë. Ato që e du, mundët me uvonu, dorën zemër, jetës i dhjetë, se në e ka zotin dorën aty, ajo është punë e ti, po, unë e thomë shpesh, për që i kom jetë, shnetë, mundësi, për i zotit, s'ka andër që se kom realizu. E kom dashtë gazetarin tepër, vazhdoj me dashtë, e kom studiu gazetarin. E kom dashtë, vazhdoj me dashtë gjuhën Shqipe, e kom studiu, e kom diplomu. Pjesën e aktrimit, komedin, e kom dashtë, njerëzë që më njojnë, pe fëminis e din, më kom qenë nështë njeri maj hareshën familje, në qësni. Dhe thonë, ka njerë, unë bledhëshën qësni, atë ishën hajdeshtin a me kesh. Bëjshë a i gore më të atësh, apo dhe një me ullujtë edhe arushën, të ashtë, apo dhe në. Se asë i tipi që gjithmonë jaj gazmore që nga cëmën, edhe ko marë pjesë për shamull në aktivitetet shkollore, para luftës, me skenaret humorit, shfaqë, me dalë para publikot në atë kohë, që jëmë ka shumë i ri, ka qenë për me shumë e madhe, shumë motivuse. Edhe dhe nëjse ndodhe kjo që atë të regoha lufta e këto thymit që i pata, edhe taj mas luftës shkollimi, studimet, këto edhe te gëvonë, vitin e kalum, ju këm këthy komedisë, ju këm këthy pjesëve që i du shumë aktërimit. Dhe më thanë, nuk i lo me flajtë, mujnë me pushu pak, dhe e sa t'ju vje mundësia. Po ku dashtë ta me lirë një diçka që se përmenda, mas luftës shkollimin, pjesën e shkollës të mesme,
përjathi për jetimit që pata te për të ranë me vrasën e generalit, përfundoj lufta, më ndaj kaloha i shëviti pari gjimnazit, e për një nëzonë si pa modesti, po për një nëzonë si shëmbullohë që këtë qyshëm, në gjitha aspektet. E viti pari shkollës mes më ka qenë një të merë një vërtet. U qërjen tova, hu pa thjesht kontrolin, së mësha me menagju as vetëm. Ishin djekon, bëm shkrom. Ishin plët pun tjera, me siguru stërhimin. Po që su në biken men për shkollë hiqë. Ka qeni përpjekje vetë më hu se për vitin e parë të shkollimit në gjimnaz, edhe me zikë kom kalu me notë që thëmë suksesin mirë me tresh, ka qenë te për e ranë. Sa që disa për profesorë që më njëshin për maherët, së mëshin me marë me menë, që shka mundësi, që e ka qenë trauma. Më ndëhej, kjo që thashtë nuk u dërzoha si herë, mësimet për generalit. Së që më dërzoha si herë, dhe vitin e 2, 3, 4, të i kam këtë shkelqyë shumë shëmbullohë. Së ja kom lëju vetës me u dërzu. Edhe një jetë, nuk pranoj me u dërzu. Ka momente ku më duke që përboj punë koti. Së muj me e nalë. Së muj me thonë, thëmë shpesh për shambull, dheri sa ki mundësin për Zotit, shnetën, metë, do është me Shvicu. Risku në lëshën Zotit ku dënë vetë. Ti do është me lipë. E kjo është aja ajmësimi që ma ka vullos faktikisht edhe karakterin njëtë i generalit. Dorëzimi nuk u zonë në eksistu. Ka momente që kam dështu, nëse thuhet kam dështu, pak e ranë nështë atë dështim, si kësha thonë dështim, po nëse se realizon për atë kohë, për atë moment një diqka. Po kjo është e lufta që thashë, lufta e përhershme me dështimin. Edhe faktikisht gjithmonë kam triumfu. Ska andër, diri tash, që se këmë realizu. Ska. Kanë kërku kohë gjatë, disa pëtë një në realizu shumë shpejt, disa kanë kërku kohën e vetë, disa ndoshta unë vetë i këmë lonë mos më realizu për shkak të përpjekjeve që dasht të prioriteteve. Se mendoj që njeri unë jetë që se ska prioritete, e huqë hapin e jetës. Zakonisht, gjithmonë ju këmë kështu rëndësi të madhe gjonave që ju kalion koha. Që ju kalion koha. Qëka ndi qëka që ju kalion koha? Për mu, gjithmonë, kjo është aspekti personal. Shkollimit i kalion koha. Ti mosh me studiu mas 40-50 vjetë dhe 60 vjetë. Pas është në kohën e duhen. Se ki energjin, se ki trunin. Martesa. E di që ka personat ndryshme që martohen në kohën ndryshme, po jo për mu martesa kohën e duhun, që në menaj që është koha 20-15, 20-25, më thonë, kësa i këmë larën si të male, familjes, institucionit dë bazë njëtë. Familja është vetë jeta, familja është arsyja pse jetë njeri ju, kuptohet si pas me. E këty një këmë dhanë rëndësi, prioritet, për shemull, e dysa nështë ta punëve tjera që thotë popli i hanë koha, edhe dysa dëshira i këmë shty, cilave nuk ju kalonë nështë ta koha. E për ata po thëmë që nështë ta dysa prej dëshirave andrave të mija i këmë shty vetë për arsye kohore. Po ju këmë rikëthy në momentin nështë ta matë mirë, edhe kom shpërthry në momentin që për një me o dashtë. Kështu që s'kom diçka që kësha qujtë dështim. S'po du më ju këthy nështë ta qëllimisht kohës që të tregova me qujtë nështë ta dështim,
në shpirt, në jetë, që s'kom shku me generalin, abdin. Për fakt, s'ka qenë faj janë. As i ti s'ka qenë faj, se e di pëse s'm ka marrë me veti. E di, ma ka thonë, po edhe di që ka pas një arsyet male. Prandaj, s'po du me qujtë ato dështim, s'kom diska, nështë ta, që muj me cek që kom dështu një jetë, deri këtu, normalisht. E kuptova, janë hala kam shumë me dhonë. Falni për mungjes modestije, po mendoj që kam shumë i dhonë. Shoqnis, familjes, ekranit kam shumë që kam i dhonë. Do të publikut, kam shumë që kam i dhonë. Në është ta dhja mundësia, nuk e di. Po njetë me unalë se kam. Të më thonë, s'po e cikë me numra sa ndra janë, po... Shqyqyrë zotë, këtë rrënë jam shumë blunë. Blunë emë, halë blunë. Po flasë kuptimin e mirë, fjallës. Musë nga keshë kuptojnë. Unë e kam një... E tash këtu më nga cëmove shumë. Unë e kam një shprehje që e them në të pjesa e humorit, të pak të në vlerësim jam. Po, njerëzit serios bojnë humor të mirë. Vetëm njerëzit serios. E përjetojnë humorin, e përjetojnë personajin, din me lujtë personajin. Edhe në thamë shpesh që njerëzit serios din me lujtë shumë mirë të kondërte në karakterit tyne. Qose, jesë serios, dalavergjin din me lujtë shumë mirë. Pse? Se aqe u rejnë, sa që ja din edhe detajet. E din që shme lujtë. E te kjo pytja, që sa është e vështirë për shambull tash në pjesën e shoqnisë, kur disa për shambull njojnë si një humoresë ose një shakagji i mirë, edhe kur t'i ullesh edhe do me diskutu që ka shumë serioze, faktikisht, pak kom asë njerës, pak kom se e kom pjesën e shoqnisë që e din që pjesa humorit o pjesë humorit. Po në qofë se ullesh edhe do me diskutu një halë me mu, unë jam mishë shpirt me ty. Ka me të ngu fort, ka me ta që halin fort, edhe nuk ka me u bo rahat deri sa zgjidhet problemi ti. Di mu shqetsu shumë për ta, di me i shkru, di me e thirë nështë edhe vo natën, për mi thonë ku dhe ku ka shku halit ti. Dhe me thonë thjesht, di me u shqetsu fort, për halin e atyne që më besojnë. Pjesa humorit, është pjesa humorit. E fështirë me unda pak është, është pak fështirë me unda. Sidomos të njerëzit që nështë anë publik më kanë pa si shakagji, si humorist, si një komedian, edhe të shkutëshojnë për shumë në rrugë, din me bo, me reagu, a vëdin, ata ashtu të njojnë. E ki para syshë, ata ashtu të njojnë edhe dojnë, kanë një farforme, nuk kanë perde me stele edhe atyne. Edhe reagojnë për shumë njëra shumë ndryshme, nuk dojnë me të pasë serios, në qovë se ti ta shkëthesh me një seriositet edhe dënë, në dinë, pak i shgenjen ata, odinë, se ata që ashtu të njojnë. E kam kujdes me ta, thëmë drejten, kam kujdes me ta, në qasin që ma bojnë, me qatë qasin kam qëfë mjë qasë edhe, qovë se janë njësin me keshë edhe me të qasë me një, me një hajgare, diçka me të ngusë, me të talshune i farë. Asi, me që ato, përvoj me akthy, edhe të nga tjetër, ditën e mirë, qashë. Ja, kom thonë, faktikisht. Po ja, përseres, se ndoshtë ta ka harru. Për mes kësaj që përdo mja thonë vetës, përdo mja thonë publikut në përgjësi. Po e ljosë vetën, po e ljosë juve, publikum përgjësi.
aman, veç vetvetja. Mos provoni me qenë fasad, me u shminku kuptimin metaforik, për mi pëlqy dikujt. Nuk keni nevojë. Menoj që të qenë vetvetja, njerëzit kanë me të respektu, për ato që je. Nuk ka gjë më të keqe, qofse ti don me u shminku, me dal për vetvetes, edhe njerëzit që kanë me të ofru ty, ashtu që ti si vetvetja. Në momentin që ti mandej kalon vetvete, zhgënimi atyne që të kanë ofru, është te për i ma. Nuk e kemi obligim ju përshtatë se cilit, asë mi pëlqy se cilit. Se cilit ka kategorinë e vetë. Kështu që, unë e jo rasisht e thash, fillim të emisionit që unë kom qenë qoban, nëse dikush ka averzion dhe i kësaj pjese, ka i rritot për i kësaj pjese. He, ma tha një fjallë interesant. I ka tu një temë. Mngoc ke thatë, ju shërë litë, janë njësi po mngoc, puna shërë liva, një tinë shërë që atje, thasë po vjemë nga pa, aty të lafi që shtu të mngoc. Tha, një diçka thasë petë, dinë ju shërë litë. Po shqitin, thasë i shumë shërë li, po nga fynjes, po nga dani, njëve katunarve. Tha, veç në ora 5 me në gjesë, thapi, po vinë, thasë shërë litë, atje më të regë, mi bletë djathën dhe qumështë. Ha? Dhe më thonë, s'kemi nevoj më shqit qka si jemi, amën. E kjo në bënë, ma të respektu shumë të tjertë, po jemi shumë paqë në raport me Zotin dhe me vetë vetë. Që kjo është nështë ta këshila që i këmë thonë vetë vetës vazhdimisht. Ti e kjo që je, kujt i pëlqen kjo që jam të ta fërvot, se kom njetë kuj mi abo rafsh, asë mi u kesh, kusësht për mu kesh, asë me i lavdu, kësësht për më lavdu. Të mirën e të keqen në sy, a më bashkë në sy të i këshyrë. Edhe njëjtë kom qef, se cilin që e kom ofër vetës, të njës pe familjes, pe shoqënis, e kredve. Du me mi thonë sy. Falemderit juve që më latë në mundësi me u qelë ka që fartë. Edhe sinqeresht, energjia jote, energjia emisionit mboni mësme pas rezervajsh. Faleminderit shumë.